Fredi Alizoti, dëshmitari kyç, i cili përmes rrëfimit të tij të dhënë në prokurorinë e krimeve të rënda, ktheu përmbys dosjen Babale, duke treguar se përgjimi për Geron Xhafajin ishte një sajes mes Babales Albert Veliut dhe vet Alizotit. Rezulton të jetë rrahur barbarisht nga Behar Bajri dhe antarët e grupit të tij. Dëshmia e Fredi Alizotit shërbeu jo vetëm për të pastruar figurën e Geronit, alias Agron Xhafaj, në dosjen Babale, por u bë prova kryesore për dënimin nga gjykata me një vit burgim të deputetit të PD, Ervin Seljani, dënimin e Albert Veliut alias Babale dhe gazetarit Jetmir Oldashi. Sipas bisedave të zhvilluara në aplikacionin Sky, krijohet dyshimi se rraja e Alizotit është kryer në lagjen Dobraç të Shkodrës, ku Fredi në 3 korrik 2020 kishte shkuar në qytetin verior duke depërtuar më pas në lagjen e Behar Bajrit në Dobraç. Gazetari Alton Qyno shkruan se në këtë kohë Behar Bajri me firmën e gjyqtarit Sokol Sheu kishte vetëm 4 ditë që kishte lënë qelinë para burgimit numër 313 në Tiranë, duke u vendosur në masën e detyrimit për paraqitje. Teksa Behar Bajri qëndronte në banesën e tij, në lagje kishte rritur masat e sigurisë, duke ju friksuar një sulmi të mundshëm nga kundërshtarët e tij. Mirpo në rrethana të paqarta, Fredi Alizoti, nga fieri protagonist kryesor i dosjes Babale, hyn në Dobraç dhe fillon të kërkojë Behar Bajrin për të atakuar. Alizoti kapet nga antarët e grupit dhe rrihet barbarisht deri në atë mas sa i shpëton urina në pantallona. Dhuna fizike e kryer në grup ishte një specialitet i grupit të Behar Bajrit në Shkodër. Një fakt i tillë del gjatë dy bisedave që Behar Bajri zhvillon me biznesmenin Pëllum Gjoka, ku mes komunikimeve të zhvilluara në aplikacionin Sky të datës 3 korrik 2020, Behari i thot Pëllumbit: "A je këtë, se unë nuk e njoh, se më thot veç kam ardhur me të taku për një Alizoti, Fred Alizoti, qa ky?" Pyet një herë, dhe Pëllumbi ja kthen si më poshtë vion: "Prit të pyes." Por Behari vion t'i shkruaj Pëllumbit, duke i thënë se nëse ka ndonjë kush ndonjë gjë me këtë, ta humbi kundi krejt, nëse e ka aty në Dobraç. Pyet i herë: "A ka kush ndaj gjatë ta hupi krejt? Nëse është ndaj gjatë, se e kam këtu ku?" i thot Behari Pëllumbit, por ky i fundit ja kthen: "Është fjerak, është mashtrues, ai që spionoi. Prit pak, është ai që spionoi vëllain e Xhafës." Behari: "A po, nëse ka ndaj gjë e hupi krejt, ndaj shoka e kujt i intereson?" Por pyet një herë. Pëllumbi: "Prit se po pyes atë shokun tem, atë qerosin, po patë mundësi m'ia ban një foto." Ndërsa Behar Bajri ja kthen Pëllumbit duke i shkruar: "Po Fred Alizoti ja ka ken burg." Por në këtë moment Pëllum Gjoka i dërgon në Sky një foto të Fredi Alizotit. Kur ka dalë para gjykatës së Tiranës për masën e sigurimit arrest në burg në dosjen Babalja, duke i shkruar Beharit si më poshtë: "Asht mashtrues, po përcille, s'ka çatë duhet, e mos fol asgjë me ta. Është njëri kot komplet, nuk ja vlen për asgjë." Behari i thot: "I bani komplet patallonat shurr ky ku... e nisi tu shurrum." Pëllumbi ja kthen: "Ash legen edhe mund ta fusin kundërshtarët për 500 mijë lekë dhe policia." Ndërkohë, në një bisedë të dytë të zhvilluar sërish mes këtyre dy personazheve, Pëllum Gjoka i ankohet Beharit, duke ju thënë se kuj është futur që nuk e hapte telefonin, pasi i kishte rënë disa herë. Por Behari ja kthen se nuk e kishte dëgjuar telefonin, pasi ishte duke rrahur njërin që kishte hyrë në Dobraç me kapele policie. Behari ja sqaron Pëllum Gjokën se e ka rrahur dhe më pas ja kishte dhënë në dorëzim furgonit për ta marrë.